Rasti fundit është për shembull që 6 fëmijë, më shumë se 6 fëmijë, janë ngujuar sepse nuk kanë pranuar ndarjen e çifteve. Ndarjen e prindit e prindërve me njëri tjetrin. Ky është rasti i fundit që është dhënë lajme. Mendon që ndoshta fëmijët nuk kanë dashur ta përjetojnë, pra kanë menduar që do jenë shumë më keq mbas divorcit sesa po mos divorcohen prindit. Përderisa nuk kanë planuar që prindrit të divorcohen, kanë menduar faktin që pas divorcit të prindrëve do jenë në gjendje shumë të keqe. Por për mendimin tim do e kalojnë dhe do e përjetojnë akoma më keq faktin që kanë dy prindër që nuk e duan njëri tjetrin, as nuk duan të shihen në sy me njëri tjetrin në familjes, sa të shikonin të ndarë dhe të lumtur. Se me ndonë të përshmu nga vjen, sepse fëmijët janë nga mosha 6 deri në 13 vjeç, pra janë afër adoleshencës, por nuk e kanë kaluar. Se me ndonë që ata kanë menduar përsa i përket këti fenomeni. Pra pse brezëri me ndonë që një familje do jetë shumë herë më mirë dhe më e shëndetshme le themi nëse do jetë e bashkuar, kur dy persona kanë dashur të ndahen. Është ende si mendim në brezin tanë. Nuk e di, nuk jam shumë e sigur se nuk e kam menduar në njërë vetë që për faktin që dy prindër do jenë më mirë bashkë kur nuk e duan njëri tjetrin edhe janë në prag divorcit. Përse, si pas mendimin tim, në qofë se ke arritur deri në pikë që do të ndash, me dikë thjesht duhet të ndash dhe fëmijët duhet të jenë teknikisht okay with it. Nuk duhet që të vazhdojnë të mendojnë që prindër duhet të jenë bashkë. Pra një arsye e jotja është rrethia. Faleminderit.